Shoqata e ndërtuesve i që qeverisë të zhbllokojë lejet e ndërtimit në të gjithë vendin përfshirë dhe zonat bregdetare, pasi çdo vonesë më ishme është një kosto e madhe për këtë sektor, që aktualisht po punon nën kapacitet. Kjo do të thotë që tregut i mungojnë rreth 400 milion euro në vit, si pasojë krizës që ka prekur ndërtimin. Gjatë një takimi me ministren e zhvillimit urban dhe turizmit, Eglantina Gjermeni, ndërtuesit i shprehën shqetësimin kryesor atë të, të, të gjendjes financiare në të cilën ndodhet kompanitë e ndërtimit, si dhe mundësitë për të dalë nga kjo situatë. Ndërtuesit unë dalin edhe të kërkesa për miratimin dhe zbatimin e një projekti për shvillimin e zonave bregdetare. Për mua, rritja më e madhe do të ishte që qëlimi një qeveria është të bëj punë, po jo vetëm të bëj punë, për mua është qëlimi më i madhe është të bëri të mirë të punëve. Nëse do bashkunoan, ligje do dalin më të mira dhe fryti i bashkunimi do tjetë më i dukshëm. Shqyqata e ndërtuesve në shkroj një memorandum bashpunimi me Ministrinë e Zhvillimit Urban, në të cilin parashikohet një dialog më intensiv, lidhur me qështjet që prekin të dyja palet, si që është ligjë për planifikimin e teritorit, legalizimin e shtesave paleje e të tjerë. Politikat që Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit harton strategjit apo ligjet, të jenë në fakt më të qëndrushme, të jenë të realizushme dhe me kontributin e aktorve tjerë, si që janë dhe shqyqata e ndërtuesve do të seksoja bashkëpunimin e njësur në fakt me rishikimin e ligjit të planifikimit të teritorit dhe do të seksoja që këj bashkëpunim do të vazhdoj pa tjetër edhe në zbatimin dhe monitorimin e zbatimit të këti ligji. e këti bashkëpunimi është edhe qështja familjeve të pastreha. Qeveria ka në plan që apartamentet e mbetura pashitur mund të jepen familjeve të pastreha, por këj projekt mbetet për të zbatuar gradualisht në varsidhe të bugjetit të qeverisë nërko që ndërtuesi dhëtë evidentojnë ndërtimet që mund të shërbejnë për këtë qëllim.